Marabot kohët e mirë se të ka pru Zoti. A, ja. Ha. Ja, e kom lanë dan. Ne e kom lanë dan. Më bëjke zarar, nuk pe pi ma. Pasha Zotin e paske boj burrni boll të mirë. Me mujtë me lanë dhe unë këtë vret se më plasi. Ja, s'po ta qare, edhe doktori më tha le, edhe e lash. Ty be unë s'guxoj me shku te doktori hiç, se me bo me shku e me më kqyr ai, kush e di sa sa defeqet me gjon. Po qysh je? Mirë jemi, shnosh jemi. E me ata moshka, shnosh jemi, rahat jemi, varg jemi, selam tanë. Alejkum selam, vetë me shnet. Nam, nam, elham prej Zotit nam jemi. Po ti qysh je? Mirë bre, mirë, shnosh. Me këta robët djeme. Elhamdulillah. Shyqyr, shyqyr. Hajr bonsh, hajr bonsh shumë e Zoti sevap t'i shkruft sa hopa ke ndrru që je ardhë. Ma ke gëzu kanonkin. E inshallah more Zot, të gëzohet ajo zemër. Ai kile po ma le. A unë e rroll. Dan ma ma more fjalën pej goje si thon. Kom dasht mu idhnu me ty. Jo. A, nuk shkon qështu, unë e duj ty, e ti duj veten që besa Zotit shkon qështu dan, unë e hajde, e ti mos hajde. Se zote, se zote more gjënëm ti sahiti. Ti mirë e ki edhe qashtu është, Osht se zote s'o punë, s'o punë, se jo që s'pa kam qef me men 100 herë e mort. Po, qështu do vërtet e shpije, Po, jo jo, do po. lup, jo do vjeta, jo... Jo, e na vetmu, e na vetmu, Edhe e na vallahi, vetmu, po, vallahi po, e na po, vetmu. qashtu, O, po, djallë, qashtu. shko bre birë, shko bina kaj kofe se na, na gati harru këtu punë llarë. Po si Zahid, a jeni mirë? Nam jemi. Rahat bre, krejt? Nam jemi. Apolonia? Ja, ka. A, një mirë. Qu bre birë, qitë në kaj kofe. Po. E, Sahit, pasha Zotin, kaj herë pa nalë në pa fiqirej. Tham, qysh bre s'po ma qe Zoti musafir, e me pas me kun me qelë këtë gojë e me bo llaf. Besa kur pa hinë qitut, po më duket, si kur me hinë varr. Besa, Hiq vet. besa ti mirë boll e ki odën. Po na krejt jena met nëpër do farë sallamash, nëpër do farë me gra, me thmije, me... Po, me zë më vallahi, keq. edhe unë qashtu në sallama, po veç kur po më vjet dikush, se unë s'po kom vet, sikur me nejt në varr qitu me qita zidna, me kun me bo llaf. Po, qa me bo? E qa me Zoti bo, se vop ta shkruft, e Zoti se vop ta shkruft. Amin, ja Rabbi. E, këty një herë, e man men, se si versnika i, Po. kur vikin një musafir, le që u gëzëke kanonki, po u gëzëke maholla, marë, po u të bëshëm që aty, që aty Ja, valla. bëshëm llafe, që aty nëjshëm shka pa bëhet, e shka tash, Qashtu u ko këty një herë, dan në vis tash u hup dashnia krejt. Shëzët me vllau me vllau nuk po dojnë mu pa me nejt. Jo, i i hupi lezeti, i hupi lezeti, S'di qa u bo hupi kështu. lezeti. Nuk e di qa u bo kështu, hiç. Vallaj, tash i thujnë, devër dy javë veç për që si devre, ani për pirë. E tu rrit njëra për djallë. E, që si devre që tonë, se kum fiqirua si herë që na vje që ky vakt, Qa me bo? se thëshin tash, e, thëshin që senet vinë ma mirë, aj, prej me ma mirë janë për do sene, Për diçka, po. veç vallahi për neve pleqve jo, për se Ani djallja, ani djallja. E, mashallah. Të ka rrit mërë këtë djalli ti vogli. Po, E, mashallah, po, vallaj, është i urt me loqe. Një me. Vallahi edhe hizmeqar. Pasha Zote e vladi i hajrit është pasuni e madhe, është. E, po thash, që ky po më vjen ka herë që tu nut kur pa vi me në hizmet se po edhe ky kur pa del Ha, në 2 saat, 3 tybe në she kur. E, qështu e kanë këta të rrit, mos i ngot fort, mos i ngot fort. Po, Dano, Ha, a i ke nxonë nusa, jo, a? nuse. O Sahit, Ol. pa u tranum, sot nuk i zinjet djallit nuse. A more vesh? Ti as pa sheha, ti as pa nejna. Jo, vallahi, edhe po shë, edhe po ni, po qëre. Kjo, Kun me, hajt ti tash, kun me bon mik në ditë sotit. Që mik, kun me morë nuse, kush e di kun peshti mrena. Peshti një shejton që ta kollë ke shpijen, sikur me shtin ka cin prush. Ja. O, Dano, po, gjithçka me vakt. Zoti e ka lanë, Dano. Edhe, Prenia ka lanë po po veç, vallahi çfarë vakti e ardhë, prej me pa u tranu, nuk i zinjet nuse djallit. Ja, Ja, vakti është i që vakti është i, po, kesh i thonë, a njeve ti se, po, në. Ha, i erë nusja, Ja, qa... qysh i erë? Ja, qa nej mos hin, qa nej mos hin. Ha? Ai, Se mos të pe o merë, mos mas, ha, Se zahera ty, ty najtë ty kqyrë te televizor të nëpër sallona. Për qita, po thom, pa u tranu nuk martohet djali se. se Allahi. duhet mu tranu. Besim, Besim do të jam. Besim do të jam. Thuaj, çfarë ti të klikë? Ua, sa ti të klikë? Shëm, Moj, Moj, do ujë. Moj, ashtu. Sa hit më le do ujë. Besim, po besim. Moj, sa- Besim, ti ti ujë, ti ti ujë. Besim, besim, nal. Ha, bo, ha, bo, thëm po të shollëm, bo, ha. Hajde, Ska, ska po të Po, gjolem. sa bre, bo, Ska ki gjolem, po ti mirë ki je. Edhe mirë jam halo, bo, ba jam. Qysh mirë halo? Po, ve ti tha këti pa të arusin zaj nuse. Demek, ti s'ko ke tranu dhe... Jo, la, bo, psa ma mirë jam. O, të marrë e zot! Mshej qanit!